Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ekspertë e diplomatë perëndimor përmes një letre dërguar Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian kanë shfaqur shqetësimin për përshkallëzim të situatës në veri të Kosovës, për çka ata fajsojnë presidentin serb Aleksandar Vučić. Në letrë thuhet se përpjekjet e Serbisë për t'i penguar zgjedhjet demokratike në Kosovë duhet të dënohen publikisht si ndërhyrje e huaj dhe duhet të ndërmerren veprime konkrete për ta mbajtur Serbinë përgjegjëse nëse ajo vazhdon të minojë zgjedhjet e lira dhe fair. Letra bën thirrje që të mos ndiqet politika ku në qendër është Beogradi, por të kthehet ekuilibri në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Letra mban në shkrimit e senatorit Bob Menendez, kryesues i Komisionit për marrëdhënie me jashtë të Senatit Amerikan Michael Roth, kryesues i Komisionit për punë të jashtme të Bundestagut Gjerman dhe Alicia Kearns, kryesuese e Komisionit të punëve të jashtme të Parlamentit Britanik. Letrës rënshkruar nga kryetarët e komisioneve parlamentare të punëve të jashtme të SBA-s, Mbretërisë së Bashkuar dhe vendeve të tjera, ju bashkua edhe Oleksandr Merezhkom, kryetar i komisionit për punë të jashtme të Ukrainës, vend që ende nuk ka njohur Kosovën. Lidhur me këtë, profesori amerikan nga Universiteti John Hopkins, Edward Joseph, thot se me këtë akt, Ukraina i është afruar njohjes së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti me datën 11 gusht pritet të vizitoj Tetovën, ku do të marrë pjesë në përurimin e një aksi rrugor që do të lidhë turizmin malor ndërmjet Tetovës dhe Prizrenit. Po ashtu të njëjtën ditë, Kryeministri Kurti do të vizitoj edhe Çajirin e Shkupit. Gjykata themelore e Prishtinës ju ka caktuar nga një muaj para burgim Andi Pajazitit për vrasje të rënd dhe Hisni Gecaj dhe Gëzim Zakutit për pjesëmarrje në rrahje për rastin e vrasjes dhe plagosjeve të premte mbrëma në lokalin Bon Vivant në Prishtinë. Lajmin e ka konfirmuar avokati Andi Pajazitit Fanol Kresniqi. Të premten, si pasoj e një incidenti, mbeti i vrar një person dhe u plagosën 19 të tjerë. Pas përleshjes të së premtës në një lokal në Prishtinë ku vra një person e u lënduar 19 të tjerë, njohës të sigurisë ka ngritur shqetësime për sigurinë publike në Kosovë. Përfaqësues të gastronomëve kanë kërkuar nga institucionet e drejtësisë që të marrin masa në kohë, në mënyrë që lokalet e tyre të mos kthehen në fush beteja të personave me të kaluar kriminale. Derisa ekspertët thonë se siguria publike është në trend të përkeqësimit. Shoqata Krahu i Shqiponjës protestoi në Tiranë në mbështetje të luftëtarit të UÇK-s Dritan Goxhaj, i cili u arrestua ditë më parë me urdhër të dhomave të specializuara të gjykatës speciale në Hagë në ndyshimet për friksim gjatë procedurës penale dhe pengim i personit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare. Qytetarët të cilët u mblodhën në sheshin Skënderbeu në Tiranë kërkuan lirimin e tij. Shirat rëmbyeshme që shkaktuan përmbytje prekën 2/3 të Slovenisë dhe morën jetët e 4 personave. Kryeministri Robert Golob e ka quajtur si fatkeqësia më e madhe natyrore në historinë e vendit. Rreshjet e tindura dhe përmbytjet e shpejta kanë shkaktuar dëme të mëdha në Sloveni duke bllokuar rrugët dhe duke ndërprerë energjinë. Të paktën 4 persona u bën jetën pasi shirat e rëmbyshëm dhe përmbytjet përfshin të gjithë vendin alpin në fatkeqësinë më të madhe natyrore. 3 persona u gjetën të vdekur të premten, ndërsa personi i 4-të u raportua i vdekur nga media slovene të shtunën. Në mesin e viktimave janë 2 alpinist holandez që vdiqën në malet pranë kranit të premten, njofton Agjencia Slovene e Lajmeve STA duke cituar policinë. Një grua slovene është raportuar gjithashtu në mesin e të vdekurve të premten nga përmbytjet në qytetin e Kamnikut. Autoritetet marrën gjithashtu trupin e një burri në periferi të Ljubljanës të shtunën, ndërsa të paktën 5 shtetas holandez janë zhdukur në mesin e kushteve ekstreme të motit, njofton Ministria e Jashtme holandeze.
Mira njerëz u evakua nga shtëpitë e tyre, disa përmes helikopterve dhe barkave. Kryeministri Robert Golob ka thënë se përmbytjet quan në dëme materiale që arrin në 500 milion euro. Reshjet e dindura quan në shembjen e të paktën 3 urave duke ndërprerë transportin dhe qasjen në përfshatra. Përmbytjet të shpejta u raportuan gjithashtu edhe në Austri, Hungari dhe disa pjesë të Ballkanit. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkëtakohemi në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.